Sa herë që rinovoni shtëpinë, lëreja bëhet pjesa më e vështirë? A jeni të lodhur nga kovat, furçat apo rulet lyres të cilët harxojnë kohën dhe paratë tuaja? Top Shop ju sjell Paint Plus, sprucuesin portativ i cili ju ndihmon të lueni çdo gjë, në çdo kohë, jashtëzakonisht shpejt dhe me lehtësi. Vetëm shtypni butonin dhe Paint Plus do të bëjë të gjithë punën për ju. Vështroni ndryshimin se sa i rëndësishëm është përdorimi i Paint Plus në rinovimin e shtëpisë. Zgjidhni mënyrën më të lehtë të lëreris. Paint Plus, sprucuesi i fuqishëm i bojës, luen çdo gjë, mure, garde, vazo, orendi druri të çdo lloji, stola, tavolina, karrige, nuk njeh limite. Dhe ndryshe nga pajisjet e tjera për lëreje, Paint Plus kushton shumë pak. E bëni tuajin tani me 50% ulje, nga 7990 lekë, për vetëm 3990 lekë. Telefononi më njëherë dhe merrni sprucuesin e shkëlqyer për lëreje, sakt dhe shpejt, me çmim shumë të lëverdishëm. Përgatisni bojën, mbushni rezervuarin, shtypni butonin dhe lueni pa u lodhur çdo sipërfaqe. Sa herë të keni raste të veçanta dhe ju duhet të pastroni rrënjësisht shtëpinë, Paint Plus i kthen muret e ndotura në mure të pastër në një kohë shumë të shkurtër dhe aq lehtë sa çdo kush mund ta përdori. Mbuloni çdo sipërfaqe, betoni, hekuri, druri dhe plastike. Hiqni dorë nga mënyra e vjetër e lëreris. Hiqni dorë nga harxhimi i tepërt i parave dhe kohës tuaj të vyer. Merrni Paint Plus. Në këtë ofertë jo vetëm përfitoni 50% ulje, por gjithashtu do të merrni aksesorët shtesë për lehtësi në përdorim. Kudo të gjeni, spërkatse në bojës, enën për bojën, kupën e viskozitetit, grykën zëvendësuese, dy sita, çelsin për ndryshimin e grykës, pajisjen e pastrimit dhe manualin e përdorimit. Të gjitha bëhen tuajat nga 7990 lekë, për vetëm 3990 lekë. Telefononi më njëherë në numrin që shihni në ekran dhe merrni sprucuesin e shkëlqyer të lëreris Paint Plus, sakt dhe shpejt. Produktet origjinale i gjeni duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.